Partia Socialiste ka cilësuar një pasqyrë reale të mënyrës se si po qeveriset vendi, raportin e publikuar një ditë më parë nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Kryetari i Komisionit të Integrimit Ditmir Bushati bëri përgjithë se qeverinë për këtë vlerësim negativ të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke vënë theksin tek mos bashkëpunimi për reformën zgjedhore apo mungesa e luftës antikorrupsion. Niveli i përhapur i korrupsionit dhe çimentimi kulturës së pandëshkueshmërisë, dhuna dhe shpërfillja e ligjit nga forcat policore dhe ato të sigurisë, siç ishte rasti tragjik i 21 janarit, pengimi hetimeve për këtë çështje, minimi i të drejtës së qytetarëve për të vendosur me votë për fatet e tyre, cënimi i lirisë së medias dhe gjendja dëshpëruese e sistemit të drejtësisë të bëjnë mendosh se ky raport nuk flet për një vend në mesin e Evropës, po për një qeveri që po mban peng aspiratën europiane të shqiptarëve. Shtetet e Bashkuara të Amerikës lëshuan kritika të forta në adresë të qeverisë shqiptare një ditë më parë me anë të raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit mbi të drejtat e njeriut për vitin 2011. Në të theksoi se korrupsioni, polarizimi elektoral, vjedhjet dhe problemet me numërimin e votave çuan deri aty sa të minojë drejta e qytetarëve për të ndryshuar lirshëm qeverisjen. Për këtë konkluzion, Dash vuri në duke problematikën zgjedhore, ngjarjet e 21 janarit, korrupsionin si dhe lirinë e medias.